Allahun e falenderojmë që na ka dhuru iman në zemrat tona. Allahun e falenderojmë që na ka udhëzu në islam fe e vetme pranuar të Allahu. Allahun e falenderojmë që na ka bar rëzk namazin, na ka bar rëzk shahadetin, na ka bar rëzk gjitha adhurimet. Me shpresë që të ngritemi në pozitat lartët e Zotit në ditën e kiametit. Salata dhe selam i dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e kiametit. Besimtarët pranishëm në këtë ditë xhumaje që na ka privilegjuar Zoti me ardhmë kërku falje nga Zoti, Allahu na fal gjunahet ya rabbel alamin. Na ka privilegju Zoti mi u drejtu ati me lut, ata sa i meriton më lut, kërkojmë nga Zoti që Allahot në nëzirë nga kjo dynja fitimtar, ja rabbel alemin, e të ban nga banorët e gjenetit, amin. Sot hutbja, mesajji hutbës do tjetë, sprova i ptilaja pjese pandash me njeriut. Nuk ka njerë në ftyrën e tokës që ka arë në dynjatë dhe pa u sprovu. Dhe loj shmërit e sprovave janë të ndryshëm, prandaj sprova është pjesë e pa tjetërshëm e njerëjot. Nuk ka njerë në historinë e njerëzimit që ka arë prej Adem a.s. e derit e i fundit e që nuk të sprovohet. Por këtë rukëtim të sprovave dhe menaxhim të sprovave në tregon Kurani familartë, se njerëz e sprovun prodhojnë dy gjana shumë të rëndësishme dhe ajo është njeriu gjatë sprovave falenderon Allahun dhe shijon momentin e kënaqësisë të imanit nëpërmjet sprovave të tij dhe e dyta njeriu nëpërmjet sprovave kalon në proces shumë të rëndësishëm ajo është durimi apo sabri. Prandaj nëse njeriu sprovohet dhe është falendërues dhe është durimtar, atër vjen në rezultati nga dhënimi fitoria në dynjë dhe në ahiret. Kvaliteti njerëzor o xhamat. Hekurin kur ta nxesh e ta përpunosh arin, e shtin temperaturat larta dhe del, ata që e kanë dorën e mirë të artit, del një prodhim, një kvalitet i lartë. Allahu i ka sprovu pejgambert njerëzit më dashur të ti, edhe ka dalë kvaliteti më i lartë njerëzori pejgambert vetë Zotit në krye me Muhammed Mustafa a.s. Edhe nuk ka lloj të sprovës që nuk ka te i kaluaj burë e nëjna umeti ti. Hoqë, po i na të hjek shumë, nuk i na të hjek hiq. E hekmja vujtja është vujtja kur t'hish natën e vorë dhe e ki terë dhe e ki gjehenem. Gjdo dhim të dynjas kalan, gjdo mërzie dynjas kalan, gjdo luft përfundan, gjdo varfri përfundan, gjdo telashe përfundan, për një sen nuk përfundan. Ajo kur t'hish në natën e vorë dhe den ditën e kiametit, a je fitimtar apo jo? E nëse ti dhe unë dojmi dalmi faqevard, atër t'jemi falenderus në sprova mës të kukatmi, t'jemi shumë falenderus në mirësit e Zotit, edhe t'jemi shumë durimtar në mirësit e Zotit. Pre ligjeve të Allahut lartë madhruar është që besimi, besimtarit sprovohet në këtë bot, në këtë jet, edhe ajo jep besimin e fuqishëm në bindje dhe në qëndrimin e ti. Pra nda njëriu në përmjet sprovave, e shton qëndrimin në njëshmërinë e Zotit, në sprovat e Zotit se vjen shejtani thot hoqë, pse Allah i përna sprovon veç neve? Allah o apët dënon në përmjet sprovave? Jo, mëse merë si nivel fyz dhe ofendus sprovën dhe i ptilan, për kjo është natyra e verifikimit të karakteri dhe të bindjes dhe imanit tanë në këtë dynjo. Nuk është më nëshmin më sprovu, është plagos pejgamberi, u ka një varë për pejgamberi a.s. I kanë vdek fëmija pejgamberit a.s. është rritë jetin pejgamberi a.s. Ka marë pjesë në luft pejgamberi a.s. Ka pas borç pejgamberi a.s. është frikë pejgamberi a.s. është plagos pejgamberi a.s. dhe ka vdek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe pika pika tjera. Prandaj këto procese janë të natyrshëm për me ngrit kvalitetin e imanit. A ka dikush kvalitet dhe iman më të lartë se Muhammed Mustafaja, që ndryshmëri më të madhe se Muhammed Mustafaja a.s. nuk ka. Prandaj njëriu el iman, el insan, jub tela, kadr imanihi, njëriu sprovohet në bast imanit që ka.
Bash ti që nuk sprovohesh biri vetit mas se ti imanin e kje të dobet ose të zero. O vlezër, njëri sprovohet në pasuri, kalon. Sprovohet në shëndet, kalon. Sprova maj madhë është me ra në sprovën e imanit. Më sprovu me iman mës me besu. Ku ka i ptila matë madhe mës mu falë? Ku ka i ptila matë madhe mës me lutë zotin? Ku ka i ptila mës me kërku falje prej të madhit zotë që falë shumë? Kjo është i ptilaja reale maj madhja. Së mundesh me kalu të parën dhe dytën dheri sa nuk e ki imanin e lartë dhe bindjen se ti funksionon me dëshirën absolute të Zotit, je i kriju me dëshirë të Allahot dhe funksionon me dëshirë të Allahot. Sprovat janë të nevojshme për me ngrit vullnetin e besimit të sinqert dhe del në shesh qëndrimi burnori joti dhe jemi. Kjo është, Allahot të në Kur'anin familar, besimi nuk është vetëm fjalë, hasiben nasu e një treku e një kulu amena wa hum la juftenun. A kanë llogarit musliman me thanë kemi besu Zotin dhe qaq, veç me fjalë, po Allah ty të besojnë edhe tamam. Wa hum la juftenun. E ata në mësë provohen, Allah o thotë në Kur'anin familar, ne i sprovum ata që ishin për atyre, për nga mërë të Zotit, prej Ademin a.s. e ashtë me radhë, e deri të i fundit njeri, që ti sprovojmë se kush janë të sinqertit dhe kush janë rënacakët apo gënjeshtartë. Njerëzit dy tabore janë dynjot. Në sprova, ose janë besnik ose tradhtar, ose e lëshon frontin ose nuk e lëshon frontin, ose e le namazin ose e mon namazin, ose e ma fjallën e Zotit ose e tradhton fjallën e Zotit. Prandaj, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam në kuptim të hadithit, e shet dëm nasi belan e lëmbia, njerëz më sprovuar janë për nga mërë të Zotit. Pastaj, janë ata që ndjekën në rrugën e ti. Nëse nuk i kish dash Allahu, nuk i kish sprovu. Allahu më të shumë t'i e ka dash Muhammed Mustafa a.s. Më i sprovu mi Muhammedi s.a.s. Për me ilustru këtë muhabet, u sprovu Ademi a.s. me pemen, u sprovu Nuhi a.s. me poplin pabesimtar dhe në fund i urdhrej Allahu me ndërtu një anije, hoq pa anije, s'kena ku me hyp, e kena anijen e devat shmërijes, e ki anijen e Kurani dhe sunetit, hyp në ta, lundra ka Zotin me fjalë të Zotit dhe fjalë të pejgamberit. Hoq pa shumë sprova, në kam su Allahu në Kuran dhe sunet pejgamberit, se si mi të i kalu dhe me menagju sprovat, me falendrim, me durim, me urësi dhe me lidhshmërinë me Zotin e madh. U sprovu Ibrahimi a.s. me babën dhe poplin e ti pabesimtar, dhe u hodhë në zjarë, sprov shumë të madhe. Ndalën i vesh një herë me ndoni, qëfar sprove ka pas Nuhi a.s. e Muhammedi a.s. e Ibrahimi a.s. U sprovu Luti a.s. me gruën dhe poplin e shfrenuar në pun të amoralitetit. U sprovu e Jubi me smundje, u sprovu Musaj a.s. me Firaunin, u sprovu Muhammedi a.s. U sprovu e Buhanifja në burg, u sprovu e Bëtejmija, i u sprovu Haxhallartë, dhe sot sprovu Haxhallartë, sot në përbot, sebep që ka bo një lutje për dikant, për poplin e vlezrit dhe tanë që hjekin sot, edhe dua më tutë sot, janë sprovu me dhe him në burg, po kjo një sprovë maj vogla që ka mund tjetë. Ma miro me him burg në dynjat, me faqe bardë, me bindje në zot, se me mshel gojen dhe mësme thonë hakun sot, edhe mësme vepru në hakun sot. Prandaj, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ajaben li emri il mu'mini, qudi me besimtarin, qështja e ti është gjdaher khajr, kur i vjen e mira falendron Allahun, kur i vjen sprova bën sabër. Nëse ti dhe unë o vla i dashur, jemi shumë falendërus, dhe jemi shumë të kujdesshëm dhe durimtar në sprovë, dhe e shiojmë më në men këtë fjallë. E shiojmë shien e knatësie së sprovës, kur dhe mas shumë ti e dinë se pi Allahot, dhe ti thuj, o zat, ty ta konë falendërimi dhe unë baj sabër. Allahot ka sprovu me evlad, Allahot ka sprovu me sabër, Allahot ka sprovu me smundje, me telashe, qatëherë mundoj u riktheju, mas shumë ti Allahot. Nëse Allahot edhe në sprova, se Allahot do në përmjet sprova në dridh, më të ndëgju zanin tanë, për ulljen tënde, nëse edhe në sprova nuk i kthejesh Allahot, kur kemi ju kthi? Kur kemi ju kthi? Asni herë. Të regohet një prej halifeve të mdhej, 50 vjetë e 6 muj e 3 dit e ka sëndu botën. Halifja e Nasir, thot, kam jaba obligim vetit, gjdo dit me shkryt ditar, në cilën dit kam kalu pas prov, dhe pe përfundaj. 50 vjetë e 6 muj e 3 dit, kur kanë ndru jetja, kanë marë librin, ditarin e ti,
filan datën, filan venin, e kum pas këtë sprovë, atë sprovë, këtë telashe, këtë luftë, këtë varfri, këtë sprovë, kretë lojët e telasheve. Në fund të rezimeja del, prej 50 vjetëve, e 6 mujve, e 3 ditve, vetëm 14 ditë nuk ka pas sprovë. Kur halifja, pushtetar, nivelin botëror, ka pas pushtet, ka pas pasuri, ka pas ushtri, ka pas gjithat mira ko ka sprovu, qysh në nuk sprovohemi? Kuptone, natyrën e kësaj dynjaje, në këtë dynja ekziston friga, s'ka njerë që nuk frigohet. Në këtë dynja kemi me shiu momentet të dhintës, në këtë pjesë të dynjas kemi me shiu trishtime, për trishtimi vërdet është trishtimi natës vorit. Trishtimi madh është kur dalim para Allahut, ke dal me iman apo pa iman. E lusim Zotin e madh që këto sprova që i ndodhen umetit dhe neve, Allahut na ban falendërus dhe durimtar në sprovat e Zotit, ja Rabbel Alamin. Allahu nga ne të nxjerr nga sprovat burnin dhe sinceritetin dhe mos qofshmi asnjëherë tradhtar në fjalën e Zotit dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun e madh që Allahut na ban besnik në fjalët e tij dhe në udhëzimin e pejgamberit alaihi salam dhe përfund disa lutje të Muhamedit alaihi salam. Pse e them këtë? Se ndonjëherë mund me gabune. Ndonjëherë nuk dim edhe me lut Zotin atë si duhet dhe ashtu siç meriton Allahu. Prandaj lutjet më të mira janë lutjet që na ka mësuar Zoti në Kur'an me lut Zotin dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tija. Dhe në këtë moment që pranohen lutjet e xhumaje në kohët e xhumas, elusim Allahun duke i thënë Allahut: Allahumma inni as'aluka thabata fil amr. O Allah, ne kërkojmë nga ti qëndrueshmëri në fe. Kjo fitorja më e madhe. O Zot, na bën të përqendrueshëm në fen tënde, ja Rabbel Alamin. Wa as'aluka al-azimata ar-rushd, dhe vendosmëri të zemrës tënde, shpëtim ja Rabbel Alamin. O asaluka shukr bi ni'matika wa husna ibadatik, dhe o Allah, prej teje kërkoj mirënjohje ndaj begative tua, që ti kryjm adhurimet ndaj teje në formën më të mirë, o Zot i Madh. O asaluka Allahumma lisanan sadika wa qalban salima, o Allah, prej teje kërkoj gjuhë të pastërt dhe zemër të pastërt, lisanan sadika, gjuhë të sinqert dhe zemër të pastër. Wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, dhe nga ty Zot kërkojmë mbrojtje. Wa as'aluka min khairin ma ta'lam, dhe kërkojmë nga ty o Zot që ti e din të mirën. Wa astaghfiruka mimma ta'lam, dhe kërkojmë falje o Zot nga mëkatet që i bajmë. Innaka antal 'allamul ghuyub, se ti Zot je që i din fshehtësia e robit. O Allah, prej teje Allahumma inni as'aluka khair al-mas'ala. O Allah, ne prej teje në këtë moment kërkojmë çdo të mirë në këtë botë dhe në ahiret. E këtu e ka fjalën: O Allah, kërkojmë çdo mirësi nga ti o Zot i Madh. Wa khair ad-du'a'i wa khair an-naja. O Zot, kërkojmë lutjet më të mira dhe shpëtim nga ti. Wa khair al-amali wa khair ath-thawab. O Zot, kërkojmë që ti Zot na bash të mundër vepra të mira dhe shpërblim tek ti. Wa khair al-hayat wa khair al-mamat. O Zot, prej teje kërkojmë jetë të mirë dhe vdekje të mirë. O thabbit kulubena, o thabbit kalbi, o thabbit me wazini. O Zot, fërcoj zemrat tona dhe fërcoj veprat tona të peshojnë në peshojnë tona. O haqq imani, o rfa dërëgjati. O Allah, në fërcoj imanin dhe në ngritë shkallë të lartë në gjennet. O të kabbel salati, o gëfir khati e ti. O Allah, pranoj lutje tona, namazin ton dhe në falë gjunaat. Was aluka darajat al-ula min al-janna, dhe Allah kërkojm shkallët më të larta të xhenetit. Amin. Astaghfirullahi li wa lakum li sa'il muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa nusalli wa nusallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. على نبينا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله عز وجل: والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ثبت أقدام المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم أنت الغفور فاغفر لنا، وأنت الرحيم فارحمنا، وارحم أمة محمد يا أرحم الراحمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل